Berisha ka një njoftim të rëndësishëm tepër të veçantë. Ish-kryeministri Sali Berisha ka paralajmëruar zhvillime të reja në diplomacinë shqiptare pas vendosjes së Gent Cakaj në postin e ministrit të jashtëm. Zhvillime që duket se do të nxjerrin kokë së shpejti nga lojrat politike që po luhen në prapasken. Ja të shkruan Sali Berisha në Facebook. Njoftimi rëndësishëm tepër i veçantë. Kallam dështaku njoftoi përfaqësi diplomatike të Shqipërisë dhe botës se nga dita e djeshme ministri i jashtëm nuk do të jetë ai, por UFO Cakaj. Kështu e quan me urrejtje të pakufishme, xhelozi shpërthyse, Sugar Fuga, Sugar Cakajn. Histori Sugarësh. Këta janë lolët e botës. PS. Sugar Fuga pasi i zhduku me hacker si vit nga faqja webit, po i ndërsen Sugar Cakajt shoferin e tij agresiv. Prisni se është vetëm fillimi. Thot Sali Berisha.